Horoskopi ditor 4 i 4 i 2024 Në numerologi, kjo ditë është shumë e rëndësishme, por qëfar përfajson në astrologi, në horoskopin ditor do të ndishtni në këtë video të publi alp. Shënja e parë, dashi, do t'ju duhet pako që të gjeni një situatë të favorshme për të sistemuar në shtëpi, që ndroni të durueshëm, që ndroni me një mikë që ju kupton dhe resa t'i gjeni një vënd tërheqës. Kjo ditë do të jetë unike dhe rehatshme dhe shumë e përshtatshme për shenjën e dashit. Demi, disa lajme shgënyuje se do t'ju prishin e i rezultatet ja të ndryshme nga to që prisnit, i e pini vetës mundësim për të reguluar ndryshimet e ardhshme, Nuk as një rësue të lejoni të rejtime po shtëruese për vetën tuaj. Binyakët Një pagesë do të vonohet duke u krijuar një ankth në vend që të prishni një depozit bankar ose si një çek, shkoni për një burim të ri të ardhurash. Puna freelance do të jetë një mënyrë e mirë për të rritur prosperitetin tuaj. Do të keni edhe më shumë liri. Gaforia Shtyni firmosin e një dokument i ligjor, bërini një investimi ose prenimi e një ofertë pune, disa aspekte të kësaj mërveshje funksionojnë kundre jush. Kap një shansin për të rinë agosion një mërveshje më të mirë dhe nëse do të tot një takim të në tensionuar mitis dy palve. Luani, një fshinjë ose i afrëm ka i qënë duke ju mbajtur një sekret e erdët, mos të ndjeni në presion për të mbrojtu reputacionin e tyre. Gjdo kush që ju kryon një situatë të pakëndshme, duhet që të raportohet. Ndoshta në fakt ju dhëm që të njoftoni. Virgjëresha, keni një pikpyetje me besnikërinë e një miku. Ka diçka në sjelljen e tyre në fakt që ju bën të besoni si anxhelos. Në vend që të pyesni në lidhje me motivet, merrni një shasje më direkte, në mënyrë që pyetja mos të jetë drejt për drejtë ofenduese. Peshorja, disa rregulla strikte do t'ju pengojnë të bëni përpara. Në vend që të zhyteni në një zhgënjim, hidheni energjinë tuaj të kanalizuar në një projekt më kreativ për të cilën do të jetë më me prosperitet dhe për zhvillimin tuaj personal dhe profesional. Shumë e rëndësishme të keni besim. Akrepi, jeni të shqetësuar për shëndetin e dikujt që jeton larg. Nëse vizitoni do të jetë një terapi për të dhe në fakt do të jetë diçka shumë e mirë. Nëse keni qenë duke shmangur një takim, do t'ja fusni kot sepse do të shmangni suksesin. Shigjetari, Një llogari ose depozit bankare e juaja do të përballet me dëmtime të rënda. Flisni me zyrtarët e bankës për të gjetur disa mënyra se si të shmangni problemet. Qëndrimet arrogante ndaj parave e kanë një çmim. Vjoj me shenjën tjetër që është bricjapi. Disa të lashe të një partneriteti do t'ju shkaktojnë pa gjumësi, nëse nuk e doni me dikët regoni i sinqert. Në krau tjetër nuk mund të doni dikëm me forcë, pas kse shkëputje ta bëni një uthtip dhe gjatë e i cili ka për të ndihmuar të përsërisni më shumë veten. Ujori. Shëndeti juaj ka nevojë për më shumë kujdes dhe vëmendje në vend që të shkoni nga takimi në takim, pas punës shkoni në shtëpi dhe flini mjaftueshëm për të relaksuar. Hani ushqime të gatuara vet dhe porositni shumë më pak jashtë. E 12 dhjeta zodiakale e peshit. Kjo datë 4 prill në numerologji do të jetë shumë e suksesshme edhe për ju për prishmërit nga partneri që nuk do të përmbushen por do të përmush një veten. Lërë një dikën që tjetë motiv për testur për para dhe në vënd që të kërkoni dikën me atributet mirë përcaktuara, caktuara, një veten mundi hapor.